Rreth orës 11:15 minuta të kësaj të premte, dyshohet se gjatë një konflikti të çastit për motive të dobta është plagosur me armë zjarri në këmbë shtetasi me inicialet ED, 36 vjeç banues në Shijak, i cili është në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Shërbimet e policisë me marrjen e njoftimit shkuan menjëherë në vendin e ngjarjes dhe fal veprimeve të shpejta hetimore bën të mundur identifikimin e autorit të dyshuar, shtetasin me inicialet AH, 30 vjeç banues në Durrës. Dhe vijon puna për kapjen e tij. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë vijon punën për zbardhjen e plot të rrethanave të kësaj ngjarje.